Sot janë bërë 270 vjet nga vdekja teologut dhe shkrimtarit ushquar shqiptar, imzot Gjoni Koll Kazazi. Ai lindi në Gjakovme 1 janar 1702. Padër Ndue Kajtazi e përshkruan atë si figurën më të madhe të Gjakovës. Gjoni Koll Kazazi është figura ma ndritshme që ka dhënë qyteti Gjakovës, i lindun dhe i rritun në zonën e Qabratit për pjesa ma vjetër e qytetit Gjakovës. Unë mendoj se vendi i varrimit i vdekjes ti është pikrisht në Qabrati. Gjoni Koll Kazazi gjatë kërkimeve të tij në arkivin e Vatikanit zbuloi me sharin e Gjon Buzukut, si dhe la shumë raporte të tjera të shkruara. Çka ka bëj për një shqiptar dhe për shqiptarin në tolësi? Pra, sparja ka bëj gjallë kombi shqiptar në ratë formën e vetë, edhe është zbulusi i me sharit të Buzukut, pra, që i shkruar në vitin 1555, e ky e ka zbuluat, edhe është marrë, sadopak me sharin, me librin e parë shqip. Ndërsa, për vete që ka bërë, ose për popullin këtu që ka jetu, e ka të botu me një katekizm në gjuhën shqipe, është për të mësumit doktrina krishten, pra një katekizm nuk është shumë i madhë, por është i shkruar në gjuhën shqipe, tasoj kohë në të folmen e Gjakovës. Tutje Padër Ndue Kajtazi ka shtuar se Gjakova duhet të bëjmë më tepër për figurën e tij dhe duhet i ngritet një monument i merituar prej kohësh.